Mirë, do të rikthehemi tani në program dhe do të flasim për diçka të bukur Olona Skënderbeu, ynë hero ynë kombëtar. Tashmë e kemi edhe në gjuhën angleze në një libër i cili synon të informoj tani edhe masat, jo vetëm vendin tonë, për cilin kemi lexuar shumë nga Marin Barleti gjithmonë. Po, patjetër, është historia e Skënderbeut. Tashmë e kemi edhe në gjuhën angleze. Për këtë arsye jemi me Bertina Salliun nga Instituti i Studimeve Shqiptare dhe Protestante. Mirëmëngjes. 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 Kënaqësi. Ishim shumë kurioz në fakt kur dëgjuam për këtë libër, i cili duket goxha voluminos, e tashmë e kemi edhe në gjuhën angleze, pra për historinë tonë të bukur, heroike të Gjergj Kastrios Skënderbeut. Tashmë mund të mësojnë të gjithë, edhe kanë një burim të mirë si ky libër apo jo? Me të vërtet, me të drejtë e thoni, historia e Skënderbeut e sa po promovuar, në fakt, dje në Akademinë e Shkencave, kishim një aktivitet të posaçëm për këtë libër të rëndësishëm, nuk është gjë tjetër vetë se historia e Skënderbeut e Gjergj Kastriotit tashmë në anglisht. Ajo që ka ne dim deri në studimin e sotëm, edhe kompilues, si po them, përgatitësi këtij botimi, doktor David Hosafluk, rezulton se nuk kemi pasur në një botim tjetër të historisë e Skënderbeut të Marin Barleti letit në anglisht. Dhe rrjedha e botimit të këtij libri është disi interesante. Në fakt ishte Zachary Jones, i cili e ka përkthyer këtë libër nga frëngjishtja në anglisht. Në vitin 1597, po, nga frëngjishtja. Ah, jo, okay. Sepse siç e dini origjinali pra është në latinisht i historia e Marin Barletit. Por Zachary Jones e ka përkthyer, domethënë nga frëngjishtja në anglisht në vitin 1597. Ishte një angliste e asaj kohe, kuptohet, ndërsa doktor David Hosafluk e ka sjell në anglishtën e sotme. Pra e ka përkthyer nga Shqipja, është pra ky botim që ne kemi, është përkthyer nga Shqipja, besoj. Për këtë anglishtën që ne kemi sot, jo, i referohet anglishtes Zachary Jones, domethënë, bazuar tek ajo, por patjetër konsultuar me dokumente të ndryshme dhe me historinë e vet Marin Barletit shkrimin. Por zanafillën e Marin Barletit, pra sigurisht. Po, me zanafillën e saj. Për sa kohë është po punoni ose është punuar për këtë botim? Nga ajo çka unë edhe kam biseduar me doktor Hosafluk në bisedat tona të her pas hershme, interesante, prej 10 vitesh, ka bërë një punë të tillë kolosale për shtatja në anglishten e sot, me që është mjaft e thjesht për ta lexuar dhe për ta kuptuar, ndryshe nga ajo anglishte e vjetër që ka qenë. Se duhet kuptojmë që ndërshekuj edhe anglishtja nuk është ajo anglishte që lexojmë dhe dëgjojmë ne sot, ka pasur, domethënë, është transformuar nga latinishtja edhe ka mbritur deri në degëzimet e saj për të mbritur te ajo që flasim edhe dëgjojmë vazhdimisht sot. Po. Ndoshta pak më shumë le të themi në mënyrën e të folurit e aksent se nuk po më vjen tani në shqip, por që është e rëndësishme që tashmë është e pastër për të gjithë ata që duan të lexojnë edhe për të huajt që duan të marrin vesh më shumë për historinë e Skënderbeut apo jo. Patjetër, madje vetë edhe kur po shikoja një kopje të botimit të Zachary Jones në atë anglishtën e vjetër, mund të kuptoja disa fjalë, por ka disa gërma të tjera, pra të latinishtes, të cilat nuk më lejojnë që ta kem aq të qartë, duke qenë se nuk jam dhe një, domethënë, native English speaker, po e them, sipas kësaj. Çfarë interesi ka një figurë si Gjergj Kastrios Skënderbeu për një lexues le të themi amerikan, anglez apo një anglisht folës, le ta quajmë kështu, ë? Sa të interesuar janë ata ose më aq sa ti ke kuptuar për figurën e Skënderbeut? Duke parë edhe organizimin e aktiviteteve ose pjesëmarrja, audienca të ndryshme, mendoj se ka një interes shumë të lartë edhe për të huajt për figurën e Skënderbeut. Dje në takimin, domethënë, promovues kishim shumë shqiptar, patjetër, shumica ishin shqiptar, shumë pak të huaj, por kur vërejmë, nëse fillojmë dhe flasim pak për historinë, çfarë i simbolizon shqiptarët? Direkt ne themi figura heroin kombëtar Skënderbeu apo jo? Dhe ata janë menjëherë shumë të interesuar për të ditur më tepër, për të lexuar më tepër, për të dëgjuar më tepër, sepse siç dhe ju e dini tashmë, edhe dihet se shumë vepra të për jetën e Skënderbeut janë përkthyer në gjuhën angleze apo jo. Janë shkruar dhe nga historianë dhe studiues të huaj për veprën e Skënderbeut në gjuhën angleze. Ne jemi sot tek historia e Skënderbeut e Marin Barletit në anglisht, por un po sjell këtu si një rast dhe një shembull veprën e studiuesit skandinav, dua të them, i cili ka shkruar për Skënderbeun saga dhe shkrime të ndryshme për legjendat dhe bëmat e tij. Okej, në shkencë ne nuk i japim një rëndësi çështjeve të legjendës, por merremi me faktin e vërtetuar nga ana shkencore. Por ama tregon atë interesin se si ka shkruar për me kaq pasion dhe zell për figurën e Skënderbeut. Ishte Ludwig Holberg,
është një historian i njohur skandinav, për të cilët dhe e kemi një botim dhe nga instituti ynë i transliteruar i përkthyer dhe në gjuhën shqipe. Gjithmonë Skënderbeu kanë gjallur interese për figurën e tij dhe shumë shkrimtar, po dhe studiosët tuaj kanë shkruar për të. Çfarë të rrojë vëmendje dje në prezantimin tek Akademia e Shkencave? Çfarë ishin disa nga pikat kryesore, le të themi, që duhet të dim rreth këtij libri? Po them, fillimisht audienca dhe pjesëmarrja ishte shumë e kënaqshme. Ne kemi ngelur shumë të kënaqur si institut nga i aktivitet që u zhvillua, duke parë në fakt që dhe në ditët e sotme ka rënd ajo rëndësia e leximit ose vlerësimi. Sala ishte e mbushur plot, do me thënë, shumë të interesuar. Ishte edhe dita ndërkombëtare e librit. Po, kishte disa, do me thënë, pika kryesore ku doktor Hosa Fluk dha një fjalë për rëndësin e përkthimit të këtij botimi në anglisht, e sjelljes, do me thënë, në të anglishtet të updatuar për të gjithë ata që janë të interesuar, jo vetëm për shqiptarët, studiues, por dhe botën anglisht folse. Ambasadori Mal Berisha ishte ai i ftuari, do të thënë yni i nderit, po themi, i cili dha dhe një fjalë mjaft të rëndësishme për figurën e Skënderbeut, duke qenë se ai ka studiuar dhe ka qenë pjesë e ngritjes së bustit të tij në Londër. Ja, pra ku është dhe një stacion tjetër mjaft i rëndësishëm. Dhe po shohim dhe pamjet e këtij takimi. Por a mund na prezantosh pak me zotin David Hosa Fluk? Ne donim ta kishim edhe sot në program. Kemi folur me të, ai fliste një shipe të kulluar, duhet të them, për një tuaj, po, ishte vërtet shumë breslënse, edhe aty ti e kupton të thua prandaj ndoshta dhe kjo lidhje dhe me Shqipërinë. Po çfarë lidh atë me Shqipërinë dhe kjo dëshirë për të zbuluar dhe pastaj heroin ton kombëtar? Po, fillimisht doktor Hosa Fluk ju shpreh atë falënderimin, kënaqësinë dhe ndjesën që në të njëjtën kohë nuk arriti të ishte shumë mirë në këtë emision të këndshëm me ju. Përsa i përket doktor Hosa Fluk, ai është një studiues amerikano-shqiptare, quajmë ne sot, për shkak të asaj jetesës së tij, amerikan kryesisht, i cili ka ardhur në Shqipëri që në vitin 1992 me si misionar amerikan, themelues i një numri të madh i kishave ungjillore kryesisht në Shqipërinë e Veriut, pjesëmarrës dhe bashkëpunues me fondacione të ndryshme. Përveç kësaj, ajo që ndihet në lëmin e shkencës dhe njihet për të, ai ka doktoruar pranë Universitetit të Tiranës. Ka mbrojtur tezën e tij të doktoraturës, domethënë në vitin 2017, dhe hap pas hapi arriti që këtë tezë ta përpunonte dhe ta sillte në pikën e një botimi të vetëm tashmë që është me mjaft interes për të gjithë studiuesit, lëvizja protestante tek shqiptarët e vitit 1816 deri në 1908. Çfarë gjejmë tek ai libër? Ky libër është një sintezë, po them, e të gjithë kësaj që quhet lëvizja protestante. Çfarë është lëvizja protestante? Si filloi, domethënë, tek shqiptarët pas ka pasur një lëvizje protestante? Është mjaft interesante, ëh? Nuk filloi vetëm në reformacionin protestant në Gjermani. Dhe nuk mbeti me Lutherin që në 1816. Po, ja ku kemi. Gati 2 shekuj më parë. Pra ky libër është botuar prej zotit David apo jo? Po, është ai autori. Është autori dhe ky libër njëkohësisht duhet përmendur është fitues i çmimit të dytë shkencor, akorduar nga Akademia e Shkencave, çmimit Meyer Pedersen Jokli. Okej. Edhe ka shumë personazhe dhe fakte interesante. Patjetër, është një sintezë dhe një përmbledhje e të gjithë rilindësve dhe rilindësve shqiptar dhe misionarëve anglo-amerikan, të cilët kanë shkelur në territoret shqiptare, jo vetëm në Perandorinë Osmane, për të qenë më në kuadër të historik të asaj kohe, dhe që kanë bashkëpunuar, kanë bashkëvepruar me qëllimin për kthimin e Ungjillit, librit, shkrimit të shenjtë më saktë në gjuhën e kombeve. Ky ishte misioni i shoqërisë biblike dhe i këtyre misionarëve të dërguar. Për më tepër, është mjaft interesant fakti sepse këtu përmenden rilindas të shquar, duke filluar me Konstantin Kristoforidhin, baba i gjuhës shqipe i njohur, domethënë. Patjetër, pjesëtar të familjes Qiriazi si Gjerasim Qiriazi, Gjer Qiriazi, Konstantin Kristoforidhin po shikoi. Dhe Sevasti Qiriazi kanë pasur një rol dhe një ndërveprim mjaft interesant dhe të veçantë për përkthimin për e Biblës në gjuhën shqipe, për shkrimin e librave në gjuhën shqipe, për hapjen e shkollave si një derivat i tërë vendtarisë së tyre, pra në gjuhën shqipe. Pas ka shumë personazhe, sepse ndërkohë po e shfletoj pak sa. Gjim tani ndërkohë një lidhje të ngushtë mes protestantizmit edhe figurës heroit Gjergj Kastriot Skënderbeut. Nëse do të flas për çështjen e protestantizmit në lidhje me figurën e Skënderbeut, është pak kujtohet tani edhe si atleti krishterimit. Po, ai është një atlet i krishterimit, por nuk kam një informacion të tillë dhe nuk kam një siguri që t'ia vesh, domethënë, një
një term të tjerë. Pra, mbetemi si atleti kryshterimit, por nuk mund të flasë për një të dhënë të tillë. Nga ana shkencore. Folëm për Zotin David, ndërkohë gjithave një foto bashkë me ambasadorin Mal Berisha ku ekspozon edhe librin, pra thjesht për ta njohur personazhin për cilin po flasim, që e do kaq shumë Shqipërinë dhe shqiptarët, edhe figurat tona kombëtare. Por ka edhe një tjetër libër që gjithashtu është me shumë rëndësi, apo jo, për Parashevich Iriazin. Po, Parashevich Iriazi dhe viti i saj 1919 nga Teuta Toska, apo jo? Po. Është një tjetër botim që i atashohet kolanës së botimeve të Institutit për studime shqiptare dhe protestante, i botuar në dhjetor të vitit 2020, por njëkohësisht një vit më vonë, pasi Lëvizja Protestante si libër mori çmimin Meyer Pedersen Jokli, Parashevich Iriazi dhe viti i saj 1919 u vlerësua me çmimin Alex Buda në vitin 2022, i akorduar pra nga Akademia e Shkencave. Dhe besoj që hedh dritë mbi figurën e saj apo? Po, hedh dritë mbi figurën e Parashevis, por duhet ta theksoj, siç është edhe në titull, bazohet në vitin 1919, duke qenë se Parashevich Iriazi ishte e vetëmja delegate femër pjesmarse në konferencën e paqes së Parisit. Dhe flet pikërisht pra për vëmëtarin pjesmarin e saj gjatë këti viti në konferencën e paqes, dhe është ditari i Parashevich Iriazit. Profesoresht Teuta Toska ka dhënë ndoshta shpjegim të vazhdueshëm, të her pas hershëm në takime, promovime, emisionet të ndryshme, duke qenë se është autoria e cila ka shkruar dhe këtë libër. Shumë interesant në fakt dhe kjo përpjekja e institutit për të sjellë dhe figura dhe për të erur dritë mbi protagonistë të historisë shqiptare, apo jo? Po, pa tjetër. Instituti në vërmtarin e ti dhe në misionin e ti është fokusuar në zbulimin dhe në nëzitjen e mendimit historik shqiptar dhe protestant. Pra, si që shini, kemi sjellë një vepër të heroit kombëtar Skënderbeu. Kjo është një vëmëtari shkencore ku ne mund të hasemi dhe të pikasim figurat të shquara ose informacione apo burimet të cilat mund të mos kenë qënë shumë të shfaqura ose nuk janë hedhur dritë. Si shembul, konkret, Lëvizja Protestante të Shqiptarët është një liber mjafti veçantë, sepse jep një pasqyrë mjafti të plotë për misionarë të ndryshëm të cilët pas kanë qenë të lidhur ngushtë me shqiptarët, por ama në historinë e popullit shqiptar, në rrjedhat e saj, nuk është se ne mund ta kemi hasur si një burim. Pse? Për faktin se materiale për shkrimin e këtij libri janë siguruar nga arkiva të ndryshëm të huaj, arkivat amerikan, arkivi Denverit, apo arkivi i Shoqërisë Biblike në Londër, apo arkivi Istanbulit. E tjerë, Shoqëria Biblike ka pasur një degë të saj në Stambollë, duhet ta përmend këtu, dhe arkivi ka qenë mjaft i pasur. Dhe në Mosgaboj, Bertina, vjen ende kjo lëvizje protestante në vendin tonë, apo jo? Mendoj se po, unë ta quaj të tillë, vazhdon. Ndoshta ka pasur, po them, një... Për para disa vitesh janë njohur edhe si komunitet. Si komunitet i pesti zyrtarë në Mosgaboj, po, në Shqipëri? Po, është shumë e vërtet, pa tjetër. Them se me kohën e komunizmit ka pasur një lloj pushimi ose ngadalësimi i vërmtarisë së lëvizjes, nëse do ta marrim që nga viti 1816. Në kohën e komunizmit një lloj pushimi. Pastaj në vitet 90, hapjen e kufive, ardhjen e misionarëve të ndryshëm, sidomos në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pati një lloj intensifikimi të kësaj lëvizjeje, një lloj reformimi, po them, dhe ripërhapja e Ungjillit. Tani ne duhet jemi mjaft të vetëdijshëm që Shoqëria Biblike patjetër ka si qëllim përkthimin e shkrimeve në atë kohë dhe në kohët e sotme për hapjen e fjalës shkrimit të shenjtë, apo jo. Por çfarë ka ndodhur? Shohim se edhe në ditët e sotme, edhe në rrjedhat historike, Lëvizja Protestante vazhdon të jetë ndërthurur me iluminimin intelektual të një personi. Pra, shkrimi i shenjtë ndihmon jo vetëm në edukim shpirtëror, por edhe në një iluminim intelektual. Po, në referuar Biblës. Dhe sot shohim se ka mjaft kontribute për përhapjen e shkollave, universiteteve të ndryshme, apo jo, organizimin e vërmtarive të ndryshme shkencore. Kjo është një hap i mirë dhe mjaft me rëndësi për një popull. Kështu që në fundit kemi një libër tashmë për historinë e Gjergj Kastriot Skënderbeut edhe në gjuhën angleze. Këtë mund ta gjenë në versione të ndryshme, besoj online është ende herët të folur apo?
online në fakt e kemi lançuar më shpejt, po. Okay, super. E gjen në Amazon dhe me një çmim shumë të mirë për të gjithë të interesuarit, ndërsa sot dhe nesër ne vazhdojmë që të jemi tek Akademia e Shkencave me një stend të botimeve tona dhe me një çmim mjaft promocional për të gjithë ata që dëshirojnë që të lexojnë sa më shumë. Ky do të jetë ata që e njohin mirë gjuhën angleze, do të ishte shumë e këndshme që ta merrni dhe ta lexonin. Patjetër. Historinë e gjithë. Ky do të jetë rrugtimi i këtij libri tani? Pra çfarë pritet përveç promovimit që do të bëhet në Ndërsa nga java pritet që javën tjetër ky libër të gjendet në librarinë Adrion ose në disa librari të tjera të Tiranës. Pastaj të gjithë të interesuarit mund të kontaktojnë në rrjetet tona sociale, në adresën tonë të emailit dhe ne jemi të gatshëm për të bashkëpunuar me ta që ta arrijmë. Ka ndonjë plan tjetër në projektet e institutit për të sjellë ndoshta një figurë tjetër apo një tjetër apo për treguar një fakt tjetër historik që ka të bëjë me Shqipërinë, me historinë shqiptare, meqense Skënderbeu ishte shumë impenjativ, besoj u ka marrë shumë kohë në këtë. Po, ka marrë shumë ko, për momentin nuk është se kam një plan të plot dhe të sakt, por mund të hidhet vëmendja tek figura të tilla si Alexander Thompson. Po themi, ishte një misionar skocez, protestant, i cili ka kushtuar jetën e tij për të shkelur në këto territore, jo vetëm shqiptare, por edhe në pranërinë osmane dhe madje ka qenë një arkitekt mjaft i rëndësishëm për përkthimin e shkrimit të shenjtë në gjuhën shqipe, për hapjen e shkollave dhe mendoj se ka një dhe ne si institut bashkohemi në mendimin se ekziston pra një lloj rëndësie në studimin e kësaj figure dhe unë personalisht kam hulumtuar shumë pak, por do dëshiroja që ta vazhdoj më tej në planin e institutit. Ka shumë figura të tilla si kjo që ju përmendët që ndoshta ne shqiptarët dim pak ose as pak, që kanë kontribut shumë të madh edhe në historinë shqiptare. Edwin Jakes është një tjetër misionar amerikan, madje historian amerikan. Siç mund ta dini, Edwin Jakes ka shkruar historinë e shqiptarëve, librin shqiptarët në dy vëllime, që nga antikiteti, domethënë, edhe deri në shekullin e 20. Dhe Edwin Jakes ka jetuar në Shqipëri, Edwin Jakes ka jetuar dhe ka shërbyer edhe në Korçë. Madje ka qenë dhe ai mjaft i interesuar për gjuhën shqipe përpos qëllimeve, domethënë, për ungjillin. Është një tjetër figurë që besoj se shqiptarët duhet të ta lexojnë, të njohin më shumë. Personalisht po ndaj një sekuencë shumë të shkurtër, kur kam qenë studente Edwin Jakes e lexoja si Edwin Jacques. Do me thënë, i referohesha frëngjishtes për shkak të njohurive dhe të gjuhës frënge që kam. Edwin Jacques gjithmonë, por ama nuk kisha lexuar dhe historinë e tij, një version i përkthyer i vjetër, i viteve 90, për shqiptarët e kisha lexuar, e referoja si literaturë, thoja Edwin Jacques ky francezi. Por kur kam mbaruar, jam diplomuar dhe kam rënë në kontakt me Institutin për Studime Shqiptare dhe Protestante, po shpresha me ta, një iluminim që më ka ndodhur se nga francez tani po njoh që ai ishte amerikan dhe kishte dhënë një kontribut kaq të rëndësishëm, domethënë për gjuhën shqipe apo për historinë e shqiptarëve, sepse vepra e tij vazhdon që të jetë një vepër monumentale, e cila duhet eksploruar më shumë dhe duhet e referuar më shumë. Shumë mirë duhet njohur në fakt të figura që e ka ndarë Shqipërinë. Jam kurioz në fakt për ta lexuar edhe këtë botim në gjuhën angleze. Është pak voluminoz, shoj që do të duhet pak kohë për ta, edhe durim mbi të gjitha për ta përfunduar, por që duket interesant. Faleminderit shumë për tinë që ishe me ne sot. Faleminderit që ishe me ne dhe vërtet urime për këtë botim tuaj të ri. Faleminderit juve, ishte një kënaqësi shumë e madhe.